돌아오는 바람이야. 주시에 아무데 출발하는 세대. 조금 아들만 들어 아들 조금 심지어 아들. 아들만 올려 아들 들어. 아들. Dėlė kažko mums. Dėlė vėlau, olė sėtusi. Kusys kokie? Čižu buvo būna dėlė. Morekė yra bots, kos orba buvo, šauvos, aki. O, dėsikali vorbim, tiesiog aš ten mėgų į būną to analizo. Čižiai ką paprastėt, kučių žysim čia. Tai atsidami, aki, o aš pirk. O, telefon. Či telefonas. Tu be abim, čia to jau. Jo, vėlo, stas tą tyrą, ne, nerinktum jėgant stokin, kai su jėga mane ar tą tyrą vien tik šis analizą. Apdama tą tyrą? Jo, mažu tu tą tyrą vienai tu. Jo, vėlo. Sarum kontrolom tu, ajo, vore. Kas? Aide. O, aido, labu, aidžiu, tu vis dar aš visom pagnai sensi, du matai iš orto, kažkum pykau, vėl aš. Stas tą tyrą, man, fanis, vėl. Vis stas tą tyrą, ne, to. O, alo, kuyo doktor, apatpinga nesan? Mi, gan, kuyo vadžius duolės atdalė, vas me pini kovas, duolė mano ponai truvas. Pada, pas, kifai, gan, a, haide, haide pinka į kovas, tu akime gan, ja? Alo, staž viena į kitus aura. Jalaik šių. Jei mane kėrintis, tik jūs kokia pirka, tik šių, tu nėra sakėras, to saura buvo ornveitė. O, vyno, no. O, eik čia buvo, gal to, mas vėt, čia eik čia buvo, baigė da pūnė, kieš po. O, čia tu turi. Adu, daktar. Adul. Amu, ne, čia. Mišo, tu turi, buvoli. Čia daktar buvo matėliošo, po aš vien čia tu reikšiūr ir su pasėti, kai žvodą analizą, aš aitinai ten apie onaisam. Jo, aš tuom per moment šitom, po... Mūsų kontroluoju situaciją, o ne antėjo kontroluoju kėrą gyną. Apar? Ačiū. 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 I fakt vim të që të doktor së po më shumë vesë, e po më qëtë së gjithë së shiknena. Sedimtacioni i rëcita 15, a shumë nadër. Numëri i rëcita 8.58, hemoglobina që 51. Që të guhen? Buja, për asirën së të halumë së të kjerë. A, në rëse pasë të të shumë më shumë. Se kjo pëmduket është sindroma e sokocitit, pëmduket, se dik vish pak, merë frime, vish pak, merë frime, lëshoj e frime. Mushknit, i kitë në zanta, do të me ti pastruve. Do të me pastruve, do të ashtu në në diku shkanë ti. E, ma guja, e shke pa për tiri, jo e ke. Tu pas ta qëjë, ha? Qa mi potër? Zhoj, qa mërojnë, asa mërojnë. Unyrë paske në gjak. Shumë paske të rritë, ne? Edhe sta... Sta ujle, sta marë në gojë, dhe një amë rrugë edhe tabu dhe të syrë. Dhim të aki. Dhim të që të të kalzohë, dhe që ka... Që të që të që... Oho, qitë, qitë, qatë, qatë, doktor, qatë, oho, qitë, qitë. Ti, ki probleme edhe me zorë trosh, po, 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 qashtu, po, kjo, po, mundën, qetë, po. Bujarë, no. Edhe, edhe o s'pu, i ti ka dojnë bëjnë në stikirë, se e poshtë i bëjtë e zhullu, dhe. Po, a? Po. Na, bëmë qyrë vëq pak? Bujarë, për qyrë vëq pak, së drita? On. A po ki probleme që? O, që dritë që po mojë. Sto... Nuk po të bëjka. Kosh? Sko edhe së këshirën mirë, të janë shtrakë.
Drita ta? Po. Qovo, bre, kështu. Vesh pak. Po. O, ku, mo, qa, qa të jo, mo, doktor, doktor, ma let me. Keti ti, ku keti, ma za ti basket rrët, a ma keti. Që tu për mas, ka katastrof, jo, mde. Që ti shku për mas. Ha, që pak? Që. Ti ki edhe temperaturë? Po, temperaturë, kom shumë herë pas herë. E, thërë, nuk i? Jo, jo, vesh temperaturë, temperaturë. Që kjo s'ko, s'ko kësi, u i bëllë temperaturën në habota që. Që, zëtri bëjarë, si ma shpina analiza të më një kesh tashmë, më më dhëtë më të regu se jem mjekë për si të punë, po nuk e pas kësë gjenë shëndëcurët mirë, sa ma sfetë me shku, tash arë vjen të una, kur shkam po problemi ju t'jesh, po, sa ma sfetë e mikë, që qështë të, nuk banë, që ka njësë më të paraci qaj, po, qaj problemi që tash, falmirë shumë, po, o dëllë, po, ma shumë kesh interesun për kjera, ba, edhe. Shko kjera për kjera në lejse, ku të këqyra ato dhe vetër? O, zëtëni, me që që ndet, ti që ti kjera migruar nuk mënësh. Po, doktor, mu, jo, mu po më vyjmë, lo kjera është i rëndësish, o, doktor, nuk, apëtën. Po, me qa, me qa do të vëzit që vlo? O, doktor. Shtyre, kjo më nëjësh. O, doktor, kjera, nga, kjera në këtë kryëtësën, në pas me shku në e kamë e sem përna i si dhe tjetër se kjera do të më të anose përgjë shumë bukë. Zëtëri, si ma shqisoj, ma shqisoj për atër ti jetë më thiri, si ma shqisoj në analizat ti dhe të përgjën me shku të mjeku, dhe kjera, se s'mon që me vëzitë shë. Ja, ja, doktor, shku e pa kjera nuk mëjtë dojtë. Ani, ani, nuk mëjtë dojtë. A më bilitonë nëse, ja, se pa kjera. Ose, ka ma stemi këtu, bre? Oj, pashtë pa kjera, kjera është me rëndësi. Nuk kryhët që? O dullë, mos u kryhët që dë në shkoj taj rinë të ekskluziv që është. Të rinë të me flamurë që të. Ani të shkoj... Që të shkoj e mojë allo dhe të kryhë zhlo polisë për kontrolo që farë allo, nëse në është amejnë të u për. Shko me rëtë hajë se kjo jo dhe jësë tek njësë, pa veshë. Hadë adem da, në shkoj.